Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim të YouTube-it. Këtë javë kam menduar që t'i tregoj pak nga java ime në punë, në shtëpi, në fakt po merremi edhe me projektin e bluzeve, kështu që mund t'ju tregoj pak më shumë edhe për projektin. Sot është ditë e martë. Është dita më e lodhshme dhe më e vështirë e javës për mua, sepse sot kam çështje të trafikut, edhe kam mbi 100 çështje. Kështu që mezi po pres që ta filloj ditën edhe ta përfundoj sa më parë. Më ndihni. Mirëmëngjes. Po bëhem gati për punë. Jam me nxitim sepse jam zgjuar shumë për të sot. Po mbaroj pak make-upin, edhe pastaj do bëj gati drekën që të marr me vete edhe kafen. Edhe make-upi im. Ista juar. Kjo është make-upi që bëra për sot. Tani jam rrugës për punë, në mëngjes zakonisht flas me mamin kur jam rrugës për punë. Kështu që do të rregoj pak rrugën edhe shimin e punës. Kjo është një paketë që i kam bërë për njerëzit në nevojë që ka dikush edhe po ja jap. Oh, that's really, really good of you. Thank you so much. You're welcome. God, God bless you. Thank you. Thank you. Thank you so, so much. You're welcome. Have a good day. You're welcome. Jam mundu me i bo këta paketa për njerëzit në nevoj, dhe me thonë për njerëzit që janë jetima në rrugë, edhe bëj gati disa gjona që mund t'i nevojiten, edhe në këtë kisha bo gati tani për në pranverë, edhe tani që pashti kënë një dhash, po më vjen kështu si turp, por që si se më erdi mirë që i pëlqeu. Përshëndetje, të të bëjmë gati për punë, bëj gati ushqimin e mëngjesit, sot është ditë e njëjtë edhe kam një ditë gjatë në gjykatë për çështje kriminale, do mundom që t'i tregoj pak gjykatën, por bëj gati mëngjesin, do përgatit dhe kapen edhe do nise, me jeni me mua. Edhe plokët i rregullova pak, gjithmonë këtë anën e kthej mirë, kurse këtë anën se kthej do të mirë, akoma po mësohem. Po gjithsesi, nuk është se kam ne se bep, ti është për punë, tash ti rregulloj çik nga që më ishin fruktu sipër. Sa unë asë herë nuk i thaj plokët, edhe prandaj thash që ti ul pak, edhe po i kthej pak e qonë e tani jemi vonë për punë, ose ma orëtit e dhjetë. Ja dhe gjinjëri që gjithë mëngjes, gjithë mëngjes është këtu me mua, më pretë kur bëhem gati, më delë për para kombës me lera hatë. Kështë më një gjë? Kjo është dhejtja për sot, kjo është fustani, flokë që më kanë dalë, tani duhet i të rëgjë këpucët. Kam vëllu këto kote fundit, që në gjithë vërsh takat që i kam pasë vëshë edhe më për para, takat larta. Edhe më duke pak që diqëm, po mirë, po mësohem të sytë, të kjo gjukata e rej, shumica e vajzë e vishën të tjeshtë, kështë e në më shumë e malë nëse unë. Në gjindër që si besohet që po hiki. Baj, Nushe! Përshëndetje! Sot ka martë, shikoj për nej bluze se si më duhen për projektin, dikush më ka bo një porosi, edhe bluzet e mija që kam nuk e kam fakt, shu që kam qëtë një vend që ka shumë të ngjashëm me të mijat, e gjithashtu ndoshta do marr edhe pak pesë sepse nuk kam shumë pesë. Këtë dyqani ka shumë gjana të bukura, po ka edhe shyri ose me mjë vika këtu. Sa më pëlqejnë këto. Po shikoj të isha me pa dhe për pesë. Marrë disa bluze. Këtu ka pe. Më duhet pe për makinën. Një edhe ka vanuzet e mija. Këtu përderojmë për kafe. Si kam shumë shepë në fakt se ka këtë këshu. Që është në dy pjesë. Këtu me sigur përderojmë për e qila. Oh, kjo duket e mirë. Me sigur dhe marrë këta. Kjo më pëlqenë ka. Po e cja këtë rrëth dhe shiko që e gjitha.
sa të bukra. Këtë dhe ti mërë për kafe. Shëllë janë të mira. Kjo të regoj, të mërë këtë dyja. Kjo është pizza ime preferume. Që ka këtë gjonat për shpi. I hadhuroj gjithmonë. Wow. Këto gjonat falco, lule. Ti kam shumë shef. Se bukur kjo busheta. Kjo dyqan ka shumë gjona që mund t'i blesh. Edhe pasaj ti rregullosh, ti zbukurosh vetë. Është ka stile për këtë gjë tipik. Ah, se lezet mi kjo vaska. Edhe prandaj më pëlqen që të vi, edhe pse unë nuk është jam shumë kreative, nuk është se di me kriju shumë gjë. Kjo është mundësia ime që të mësoj edhe të krijoj ndaj gjë, të bëj ndaj gjë kreative, pëlqenat e mi. Por nuk e di, kam qetë vi këtu që të mësoj me boca gjëna të tjera, që të mësoj me shavashë, që të tregoj edhe juve disa gjëna që ti krijoj. Sot është e premte, edhe nesër është parada e shqiptarëve në New York, edhe është ditë shumë ndërlikume për ne, sepse përmendohemi që të bëjmë këto bluzet me shqiponjen, edhe disa njerëz na kanë kërku që të kenë edhe shkrime ose të jetë mrapa në kurriz ose të ketë shkrime të ndryshme, edhe është pak ndërlikume. Po gjithsesi, punëtori im këtu, t'ju ja tregoj tani, ai po merret me këtë gjë. Edhe, ja, shikojni punëtorin. O, punëtoro! Shikojni, e kam bo taman, taman, e kam bo si me pas punëtorin në për ato fabrikat kineze. Edhe pa pagesë. Ja, punëtori im, i cili po merre tani me punimet. Tani po bëjmë një porosi me bluze e kuqe, me shqiponje zezë, që ka dalë shumë bukur, me zipo presë. Edhe kemi pasaj edhe porositë të tjera, t'ju atë regoj tani. Kjo është edhe një tjetër që e kemi bërë. Ky është droni Sebastianit, që e kam bërë një video duke e provu dronin, por këto janë disa porositë të tjera, nuk du t'i prek tani si shatu hongër, por kanë dalë zeqë, për si ka dalë dhe kjo tjetra, shpreja e shokut tonë Ginti. Nga një bluzet tjetër. Good job, baby. Mora bluze, tani jam rrugës për tek shpia e shoqes, pasi do flej sonte atje. Edhe... si mi jam shumë e stresume në fakt, sepse doja që të bëja qik me shumë bluze, por ishte vështirë, sepse vinim pas pune, edhe ca gjona i kishim, dhe gjona si kishim, ca porosimi në të fundit, por gjithsesi uroj që na eci mirë për nesër për paratën. Dukem tani zoti madhë. Për tre, më kanë dalë të kote fund, më kanë dalë dhe shumë pushra. Përshëndetje! Foli përshëndetje. Kemi ardhë në park, ush, sa kesh duke. Kemi ardhë në park, e ne po jabim sa bluze. Për të të shofi qik, për të të për të këthe hëm rap. Këthe hëm rap. Ja, qanta, më se vizaj shumë, se nuk shqipit mirë. Ku e të shku? Jemi të dhe s'ki ki parku, sa po kur që mës të regoj njëzë, se mës është dhe në Europi fi, me në pëmdje ma fukë në grupë, po e mërë telefonin nga dora, palestra. Kemi artë të kjo Astoria Park, kjo është një palestrë për jashta, kështu falë asë palek, që është a ime duhet të regoj se si përdore kjo makina, ja se si e të regoj një imajin nga mrapa, ja se si përdoret me të vërtet. Shumë mirë ke! Buje! Tani shoqe ime tjetër do bëj, okay, po një ta shoqe. Po një ta shoqe do bëj këtë tjetrën, kishë nga me kom nëll. Ha, qau tani, qau dot. Qa me së gjërën e gjëshë mund të bëj une? Ja, kjo tani kjo sheka me rotullu. Ja, imazhi, ja se si bëjt në të vërtej. I sekon tani, se du me të regu se si bëhe, se si. Kjo është imazhi. Kjo është imazhi, ja si bëhe në të vërtej. Më së mponi me sheshte, e prisha këtë videon. Mirë, m'kap në engull mirë, jo kesh. Mirë? Oh, shë shë.
si e bona unë këtë, shoqja ime nuk flet tani, do ta bëj shoqja ime. Kjo po bën, cilin po bën ti? Këtë sipër. Ti jam i godur Tomi. Pra shumë mirë ke. U bë dhe kjo. Kjo shek, oh baba. Kjo shek ka shumë lezetshëm. Oh my god. Çka ke pisonte? Wow! Awesome! That's awesome, right? Okay, tani do e provoj shoqja tjetër. Është profesioniste në punën e saj, si në fakt është bodybuilder full time. Kjo është puna e saj. Jeri na tregon pak për eksperiencën tale si full time bodybuilder. Tregon eksperiencën, vetëm rezultatet. Çfarë? Çfarë është ndaj neve çnoshve që të bëni një trup elegant si i juaj? Zojën e rrume. Me që të rinja zemë në adhon këshilla se si mund të tëpsojmi që e këshilla në jep të që të që të rinjë në është atë. Hani, bini, rinje. Hai, unë jam shoqja e videos, sa po jam mora unë telefonin, me pa i qikë se që po bën kjo. Okej, go ahead, Elida. Po që e të bënë? Asi gjo? Që t'ja këshilla për jetën. Yeah, na jepi çik, na jepi çik puna ime që të dukeni sa më shtatë dhënë të jetë mundur. Mos u shkroni kur, mos bëni ushtrim as më në asnjë shtëpi. Ne i shpista. E ne, u ta keni një pak të rrumulla kofis të kjo imi. Edhe ja, jetë të lundur. Ne ka i shqipë. Në koneve që po ndjekim shoqen, nuk dele një sekund vetëm. Si po e bën kjo? Kjo, një atlet e vërtet. Faleminderit. Shumë faleminderit, po, e Astorias. Në të vini nga Astoria, ju që i tonin në Amerik, ja plen të ka jese po në shofi kjo, haj, se haj, right? Që është plot në tjesë dhe njërzve e piste dhe shtrihesh aty. Fakes. Po, si madhë, nuk e ti do më thonë, që është ne që jemi, që është ku më ushtrim aty e lëmë nëmë. Dhe i sa bukër o godëza. Në video në kina për vejtë e mojnë. Ja shme që i dhe mija, shyshe që shtu të të komen. Ja sa bukur duket. Kjo është Manhattani. Natën. Duket shumë bukur. Edhe... Tani për ecim këtej. Këtej në shoqet e mija, në ka mërzit një nda shoqe. Se e harru nga mra pa shpar. Kjo shoqe që u ka mërzit. Kjo rizit e po e hedh. Po sepse Florinda është bodybuilder, si kurse e thash më për para. Oh my god, let no më gota. I'm sorry, Shani. Shparu më në kundë se se harrun Florindën, tani më harrun mu. Ha, po tani, që e si vikimi keni që më harrun mu? Më thoni qik. Përshëndetje, dhe mirë se erdhët në kanalin tim të YouTube-it. Këta që ishëm të të prejtë të regulej. Përshëndetje.